Hello, hello, fshatarët e mi të bukur, si jeni, ça bëni? Ë, sapo ka nisur ferma, unë tani e hapa, dua të shoh ça do ndodhi, nuk e di ça ka ndodhur deri tani. Ë, por do ketë drama, mendoj. Kanë hy dy gocat, nuk e di. Kostana s'ka qenë shumë aktive, të them vërtetën, dhe like disappointed. Kurse Zhaku ka bërë namin. Në rast se A duhet ai do të qëndrojë vlerësojë Indri se në që lojë? sfidën nuk e bën dot, Indri do të shkojë direkt në televotim. Okej? Po Kjo thoja, është për duhet të të qëndrojë qartësuar Indri për në gjithë ata lojë që apo kanë patur duhet të pyetje të largohet të shikojë Mirë. shëndetin e tij? Nga Unë mendoj situata që e Indrit duhet të tek qëndrojë në situata e dy lojë, është një vajzave që eksperiencë janë që të vjen bërë vetëm një herë në pjesë jetë. vetëm pak Ë, ditë më thjesht do të bëj parë. kujdes me Pak gjurin e ditë tij. kanë Ju shërbyer çfarë ama për të mendoni? sjellë Duhet apo tensionet e të para, qëndrojë apo duhet dinamikat të e iki? para, Zoti për shembull, dhe i Ore, drejton njerëzit si ju me një duken lloj juve këto forme që dy nuk ju banorët duket e reja sikur po i Zhaku dhe kontrollon dhe Kostana? drejton. Kush ju Unë pëlqen atë më e shumë? kuptoj. Mua Të pëlqen dyja Zhaku, e shumë thatë. të Kostana tani influencuara pres nga të perceptimi që zgjohet kanë për ne të gjithë nga nga gjithë jashtë. gjëja. Çfarë bën në jetë? Ti kush të Këngëtare. pëlqen? Ndoshta të dy kanë të njëjtën formë komunikimi kur O Engjël sulmohen, pra Shkira o një sa e bukur dashuri je urrejtje sot, dhe nuk kjo e e di. bën absolutisht që Sa e të bukur që duket ka sikur bërë kanë Engjël një një lloj sot. tërheqje, qoftë kjo për të qenë kundërshtar apo miq në lojë. Ndërsa për sa i përket Zhakut, mua absolutisht nuk më duket fare në petkun e Mozës, përkundrazi, unë shoh dy shoh dy gra shumë të zgjuara inteligjente, po që veprojnë në forma të ndryshme. Zhaku është Po. eksplozive në në formën e vet, kurse Moza më shumë se sa eksplozive është ajo që do t'i mbledhi copëzat, molekulat, t'i bëjë bashkë dhe ta zhvillojë gjënë, Kurse Ka të Zhaku drejtë Engjëli? i vë flakën. Engjëli. Mendoj unë Angel? të paktën, të paktën quajtur gjithsesi qetësi, Po pra, ka ndodhur shumë por ka sherre rrëfyer midis se sa Sarës dhe keq Zhakut dhe është të ndjerë dyja para janë këtyre binjake sulmeve. ndërkohë, ëh. Unë do të prezantoj këtë klip tani për ty Sara dhe për Me ty kë jeni Zhaku. juve? Është Me vetëm ka një anën e përmbledhje e kujt shumë mbani? situatave Anën që e kemi patur me njëra Zhakut tjetrën dhe apo pastaj anën e komentojmë Sarës? bashkë. Anën e Sarës që ka gjithë këto kohë një muaj e ca tek ferma dhe vjen Zhaku tani e çorodit duke e sulmuar apo anën e Zhakut që s'i plas shumë dhe do të Energjia brenda. Kur ti ishe në barkun e mamit unë kam bërë disa reality show. Kam bërë Zhaku. 45 se nuk e kam fare problem. E di që është paragjykuar shumë jashtë, nuk e kam pritur këtë lloj paragjykimi pa pasur mundësinë A e ka një të drejtë njohje. Sara apo Dhe po e kam pyetur viktimizohet? disa herë që pse ka ndodhur kjo gjë dhe përgjigja ka qenë shumë menefregiste dhe me thënë të drejtën ofenduese. Kështu që unë jam ndjerë realisht e dhunuar psikologjikisht, unë atë ditë kam kërkuar psikologen për të gjitha ato gjërat që ti më ke thënë. Oh? Ti ty ty.